E vjen dorën Trump. Këtë pamje të ekipit të presidentit amerikan po e xhiron një gazetar. Më tepër se kaq, ky i fundit e shtyen krye diplomatin kosovar që i ndodhet afër ta përshëndes Donald Trumpin. Begjat Pacolle e bën këtë në pak sekonda. Përkaq që mjaftuan atij të thotë se e takoi politikanin kryesor të botës. Edhe videon e qasit e postoj në rrjetet sociale. Komentet për këtë veprim ishin gjithfarë, mbase kur i pa ato, Pacolle ndërroi porosinë. Tashti i tha se i shtrëngoi duart me Trumpin, videon e editoi duke lëshuar pa zë. Shtrëngimi i duarve me të parin e Amerikës ishte kulmi një dite interesante për Pacolle në New York, ku si pjesë e delegacionit shtetëror të Kosovës, po merr pjesë në punimet e asamblesë përgjithshme të OKB-s. Veprim të çuditshëm ai bërë edhe më pas kur ndërhyri për ta përshëndetur kryeministrën serbe Ana Brnabić, teksa ajo bëi gati për një intervistë. I habitshëm ishte edhe komenti i Pacollit kur u pyet pse u fut në këtë hapësirë dhe po ashtu vlerësimi që ai ia bëri shefës së qeverisë nga Beogradi. Me gjallë në kësi mënyre, Pacolle i foli edhe kryeministrit të Marokut, shtetë ky që nuk e një pavarësinë e Kosovës. Madje ministri jashtëm njoftoi se Mesad Edin Otmani foli për krijimin e marrëdhënieve diplomatike mes dy shteteve. Marokeni duket se u befasua me ndërhyrjen e Pacollit, por edhe me atë që ka thënë. Zyrtari afrikan sqaroi me një status në Twitter çfarë ndodhi me kosovarin. Gjatë kohës së pauzës me delegacionin tim, një zotëri nga Kosova na u imponua me praninë e tij. Ne nuk kemi diskutuar marrëdhëniet bilaterale, as vazhdimin e kontaktit. Qëndrimi i Marokut është i njëjtë. Maroku nuk e njeh Kosovën dhe nuk ka marrëveshje me të. Kjo lloj ofensive e veçantë diplomatike e Pacollit po shihet në mënyrë kritike në Prishtinë. Ka forma të tjera lobimi, do duhet që të përdoreshin kanale të ndryshme diplomatike për lobim dhe që prezenca të jetë dinjitetshme me që jemi edhe shtet dhe kërkohet një dinjitet edhe në punët e jashtme. Lushaku Sadriu tha se Pacolle, por edhe presidenti e kryeministri, duhet të japim më tepër informata për çfarë bën në New York. Nuk e dim nëse ka një agjent të përbashkët të gjithë delegacionit të shtetit të Kosovës në OKB, dhe nuk dihet nëse të gjitha këto veprime janë të qëllimshme apo janë të rastësishme. Edhe një antar i Komisionit Kuvendor për punë të jashtme tha se Begjat Pacolle do të thirret për raportim urgjent sapo të kthehet në Prishtinë. Në kësi ngjarje interesante kosovare që shkuan në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, u përfshin edhe më herët. Deputeti LDK-s Vjosa Osmani, ndonë se vetëm antar ekipit të kryetarit të asaj kohë të Kosovës, Fatmir Sejdiu, ishte fotografuar me presidentin Barack Obama. E në situatën më interesante, pa dyshim më 2015, u ndodh krye diplomati atëhershëm Enver Hoxhaj. Këti, derisa pombante një konferencë për gazetar, i ndërhyri ambasadori rus në OKB Vitali Churkin, përballja tyre ishte për mbamendje. Okay, then you can ask